me status që përcjellja e krerëve të shtetit hyn brenda beneficeve për raport me ceremoni zyrtare. Natyrisht presidenti Meta organizoi një ceremoni brenda, ajo është një vendim që mund të merret, për shembull në rastin e presidentit Alia që ishte i pari që ndroi jetrat 11 vjet më parë u bën në një ambient tjetër dhe jo në ambientin e presidencës. Ky është një vendim që e merr në fund-fundit presidenti i Republikës, pra vendosit ishte në ambient dhe saj. Ajo që më bëri përshtypje sot ishte një pjesëmarrje e gjitha niveleve politike dhe rajonale. Ishte Filip Vujanović, ishte presidenti i Malit Zi, ishte prezent, presidenti e Kosovës ishte prezente, zëvëndës kryeministri shqiptar i parë, shqiptar i Maqedonisë dhe Alia Meti, një nga figurët, pra Artan Grubi dhe Alia Meti, një nga figurët e rëndësishme të politikës, jo të rëndësishme, ndoshta më të rëndësishme të figurës të politikës shqiptarëve në rajon, ishte prezent, ndër tjerë ishin pothuajse të gjithë përfaqësuesit e forcave politike shqiptare, dhe të gjithë ish presidentët e Republikës. Pra në një farë mënyrë, kjo ishte një ceremoni shumë dinjitoze, ndaj njeriu i cili unë e kam thënë dhe njëherë, ka qenë një shërbys shumë i devotshëm dhe shumë i përkushtuar publik i Shqipërisë. Kur them shërbys publik, kam parasysh një njeri i cili ka kryer funksionet që ka pasur, mbi të gjitha ka qenë një njeri shumë modest, kur nuk ka pasur një, ka qenë njeri i cili nuk ka pasur mani protagonizmit të pruar, dhe treta ka qenë njeri mbi të cili nuk ka pasur kur komente ose akuza për korrupsion. Janë tre virtyte jo të vogla për politikën shqiptare, në fund fundit, sot ndoshta erdhim në qendër vëmendje sepse u nda nga kjo jetë, por bëra në shani shembulli më i mirë për të treguar që jo të gjithë politikanët mund të konsiderohen të korruptuar, të këqij, problematik, siç zakonisht në atë që quhet kultura e përgjithshme popullore funksionon. Ka qenë një politikan i cili, sikur thash, ka qenë modest dhe nuk ka pasur protagonizëm tepruar, por detyrat e tij i bëri mirë. Ka pasur detyra jo të parëndësishme. Për te i president Republikës, ka qenë ministri brëndshëm 2 herë dhe ka qenë minister i drejtësisë në karrierën e tij politike, përveç funksioneve si deputet e tjera, pra ka pasur mundësi të tregonte arrogancë, të manifestonte shprehje që rëndon politika në Venezuelë, nuk pasi asnjë nga këto. Përveç sa i ka qenë një prej njerëzve më të edukuar që un kam njohur në jetën time, shumë edukuar, shumë i sjellshëm. Kur them edukuar, them një njeri i cili e ndante raportin politik nga marrëdhëniet njerëzore. Ishte i sjellshëm me të gjithë, kundërshtarët e tij politik ose aleatët e tij politik. Mbajmën në debatet e fundit ku përballjet brenda PD-s ishin kulm, Bojan Ishani ishte një nga setet që asnjëherë nuk e çonte debatin në një denigrim ndaj personave, po e ngrinte në parimet. Kështu që këto kanë qenë disa karakteristikat kryesore të tij. Këto po i themi jo se kur njëri ndron jetë zakonisht mbeten fjalët e mira për të folur, por sepse realisht ai ka pasur këto karakteristika.